Shtetet po zhvillojnë një spionazh industrial në tërheqjen e fuqisë punëtore, kështu e cilëson Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, largimin e të rinjve drejt Europës. Në një bashkëpunim arsimilar të universitete, Ministri Gonxhe tha se tashmë vëmendje do të përqendrohet në përgatitjen e fuqisë punëtore dhe ofrimin e pagave dinjitoze. Sot ka deri spionazh industrial të niveleve nga më të sofistikuara në botë, në shtete që i kemi dhe afër nesh, për sa i përket kapitalit njerëzor, për sa i përket asaj që mbillet sot për të marrë pak vite më vonë dhe për të na u marrë pak vite më vonë fare nga vendi jonë dhe për të shkuar në një vend tjetër. Në një rritje të bashkëpunimit të dy sektorve përfaqësues të arsimit të lartë, ngren shqetësimin e vlefshmërisë së diplomës, jo vetëm si një dokument, por si një mundësi në një treg të mirë pune. Nuk është kjo e mjaftueshme. Ajo që duhet është që ta specialisti integrojmë në tregun e punës. Ne nuk jemi të kënaqur thjesht me diplomimin e studentëve tanë. Ne i ndjekim studentët tanë me qëllim që t'i ndihmojmë ata në procesin e punësimit. Ajo që përvendet në tranzicion, si kurse e Shqipëria, do desha të theksoja dhe faktin që në komand tashmë nuk e shteti, e shtrem. Pra në sistemin që jemi duke ndërtuar, duke zhvilluar. Bizneset nga ana tjetër pranojnë se tashmë nuk kërkojnë më punëtor të pakualifikuar, por kanë një bëshllëk të madh për punonjës të specializuar. Flas për veten time që në 7 kompani financiare që kam, ju garantoj që nesër, kjo është mesazh për studentët, kam nevojë mbi 20 shefë departamentesh dhe drejtora. Janë gati 1600 hotele të nivelit, domethënë të hotele, no, të mëdhenj, të cilët kanë nevojë të jashtëzakonshme për staff managers. Është po i njëjti problem siç tha dhe zoti Marina, që pra nuk është më vetëm çështje punojësish tani të zakonshëm, por tani është çështja e njerëzve të kualifikuar. Për mbajtjen e fuqisë punëtore dhe ndalimin e emigrimit, bizneset po shohin si ura lidhse prezantimin e ofertave të ndryshme në panajiret e punës pranë universiteteve.